الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فلندريمت تكون الله تبادروار أتى فلندروهم بريتين ديهم وفالي كركوهم دشمهم سنوكات أذروار متدريت بريش الله دشمهم سمحمد صلى الله عليه وسلم واشترو بذيذر قواريتي. Të ndëruar vëllezër, Allahu i madhruar e ka bo përfundimin e se cilës pun ashtu sikur se është ajo. Dhe kësisoj përfundimin e bamirësis e ka bo të mirë. Thot Allahu i madhruar në surën Ar-Rahman, Hel gjezau l-ihsani illa l-ihsan, a ka shpërblim për bamirësin përveç bamirësis. Në të vërtet, njeri jo e bën një pun të mirë edhe nuk duhet të haroj për asë një qast, edhe nuk duhet të largoj nga mendja se sigurisht që do të shpërblejet me të mija. Ky është ai ekuacioni i thjesht, ndërsa në praktik edhe në implementim sigurisht që dalon për faktin se një të mirë cilën ne e bojmë, ajo pa dyshim që është e kufizume, ndërsa ajo e mira që na vije, ajo vije pe Allahut fuqiplot, i cili kur shpërblen, shpërblen pa masë. Ma dje, edhe kur shpërblen me mas, cilësia e shpërblimit të ti, pa dyshim që është për të lakmu. Për këtë arsye, neve e synojmë shpërblimin e Allahut, e dëshirojmë atë, lutemi për te, edhe për vete, edhe për të tjerat. Dhe nëse eventualisht kemi ndonjë garanci se atë shpërblim do të meritojmë, atër s'ka dyshim se duhet të ndajemi të knaqun, jashtë zakonisht të knaqun, nga se Allahu kur shpërblen, nuk shpërblen pak. Gjithsesi, e kemi obligim që Allahun me e falëndëru për çdo të mirë që na e ka dhënë, dhe mendoj se asnjë besimtar këtë punë nuk e vën në mëdyshje. Mirë po, ajo që nga njëherë po na mungon, edhe si mas gjitha gjasave nuk po jemi sa duhet të vëmendshëm për rëndësin e saj, është reciprociteti i mirësive në relacion na me njëni tjetërin. E kemi obligim me e majtë nën kontrol një gjatë cilën fatkesisht e kemi shumë të theksume. Nëse dikush na e ban një të keqe, jam bajmë mend. Edhe veç mos mu ishim, veç mos na artën në kuti edhe mundësia se kena mja këthy. A realisht që to ishtë dasht me e majtë nën kontrol, madje mrenda mundësis me e shtypë sa ma shumë. Ani pse, kjo quhet hakmarje edhe si e këtil është njerëzore, po mendoj njeri prej natyres është hakmars. Mirë po, do të me u mundu me e mbajt vetën në kontrolën këtë aspekt. Po fatkeqësisht kundërtën nuk e kemi. Ate që, kur të nabën dikush në një të mirë, fatkeqësisht shpejt e harrojmë. Edhe nuk e marim për sipër, nuk konsiderojmë se e kemi obligim, me e këthy me të mirë, ani pse Allahu i madhruar me një ajet, ma dje me një pjesë të ajetit, i ka regulu, e ka dhon një udhëzim në përmjet cilit regulohen të gjitha relacionet ndër njerëzore.
çdo dy apo më tepër individ që kanë lidhje njëri me tjetrin. Lidhja e tyre edhe relacionet e tyre rregullohen me këtë pjesë të ajetit në cilën Allahu i madhruar thot: "Wala tansawu al-fadla bainakum." Dhe mos i harroni të mirat njëri tjetrit. Ato mirësi, ato përfitime dhe këtu nuk është qëllimi që ai që e bën të mirën me e majtë në mend edhe me e përmend, nga se ai s'ka nevojë ose s'do të kishte nevojë me e përmend, mja kujtu ati që i ka bo mirë, nga se ky që ka përfitu prej asaj mirësie e ka obligim me e mbajtë mendë si mas këti urdhni kuranor. Pra, gjdo mirësi që dikush në e ka bo, detyrimisht duhet mja mbajtë në mendë dhe mos mja harro. Dhe si kur të respektohej ky udhëzim kuranor, ke fjale Allahot fuqiplot, s'ka dyshim se raportet në mes njerëzve shpeshherë në shumicën e rasteve do të ishin shumë më të mira se sa janë. Fatkeqësisht ajo që ndodh mes njerëzve është se të mirat në mas të madhe i harrojnë, ndërsa të këqijat i mbajnë mend, ndërsa Allahu na e ka urdhëruar të kundërta. Shpeshherë edhe ata më të afërtit, vëllezërit, motrat ndërmjet vete, ose bashkëshortët ndërmjet vete, jetojnë me vite, me dekada, 30 vjet, 40 vjet bashkë, për një fjalë ose për një diçka shumë të vogël, i qesin rrezik, e qesin rrezik relacionin mes tyre. Për çfarë arsye? Veç për shkak se nuk e din ose nuk e përfillin urdhëresën e Allahut fuqiplot, wala tansawul fadla bainakum, dhe në asnjë mënyrë mos ia harroni mirësitë e njëri tjetrit. Në të vërtetë nderuam vllazër, ton e dim se Allahu na ka udhëzu që nëse dikujt i kemi bo mirë, mos mja përmend. Madje disa udhëzimet formulume mirë, thojnë nëse dikujt i ja ke bo një të mirë, harroje. Harroje. Pse se e ke bo për jetë Zotit, e Zoti ka me të shpërvly. Ska nevoj aj me ta di. Por përfituesi i mirësis është i obligum që mos me e harru atë mirësi, atë mirë se dikush i ja ka bo, edhe do të me ndi vetën borxhli atë mirësi me e këthy. Qysh me e këthy? Me e këthy qysh të ka mundësi. Nga njëherë dikush të banë mirë, ti s'ki mundësi me ja këthy në të njëjtën në mas, por është shumë me rëndësi mos me ja harru. është shumë me rëndësi me ja mbajtë në mend, edhe është shumë me rëndësi që ti me u lutë për te. Ashtu si kurse në ka udhëzu pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem në disa hadithe. Pra nuk është vesh një hadith, po një prej tyne thotë, kur dikush prej juve u abon një të mirë, thotë shpërblejeni. Shpërblejeni. Dhe nëse nuk keni mundësi me e shpërbly, nga se shpërblimi është mja këthy në të njëtën mas, ose shpërblimi është mja kompenzu me diska tjetër, shembull, të ka një mu dikush diska fizikisht, ti mja pagu një meditje, ose kështu me radhë. Por nuk është kjo shpërblimi i synum me këtë hadith. Vazhdon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam duke thonë, nëse s'keni mundësi mja shpërbly ndryshe, atëherë lutuni për te, deri sa t'ja u mërmenja që i keni dalë hakët. Në rrugën, dikush që të bën mirë, nuk po du me thonë mjafton, po s'pa ku je borxhli me i thonë, Allahu të shpërbleft me të mirë. Allahu të shpërbleft me të mirë. Dhe nëse e thu me sinceritet, edhe nëse aje ka po veprën e vetë me sinceritet, atëherë s'ka dyshim se Allahu ka me e shpërbly atë person ma shumë se sa kishe mja këthy ti, po fakti pëse Allahu e shpërblen. Nuk dhe në thotë se ti lirohash prej përgjithsi se falenderimit edhe mirë njohje, se nga njëherë disa njerëz, disa të them përmirësu, përfitues prej bamirësive të ndryshme, bohën pak arogant, edhe me bo me i thonë, ma bre se filonit ka bo mirë, mos usil keq me te, a i menerë ja kujton, thotë po, ma a jo dashtë me më bo mirë për hirtë Allahot, a i s'ka dyshim që të ka bo mirë për hirtë Allahot, po ti nuk bën mi a harru. Pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, si kurse e dim, në asë një mënyrë, asë kujt, një jetën e ti nuk i ka me të barqë. Hiq, absolutisht. Ma dje, pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, o mundu mi a u këthy të gjithëve, gjdo pa mirësi, edhe gjdo mirësi që ja kam bo, o mundu parimisht, kërkujt mos me imbej të barqë. E tini, e kom përmend shpesh atë rastin ati që i ka qitë me mor abdes, edhe pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, me neheri ka thonë lypë diçka. Ska dash një shërbim ma të jeshtin, që na edhe mja bo dikujt, edhe mja ofru dikujt, nuk e poj me sapë se kemi bo na i farpune të ma dhe me i qitë mira durë të ma. Mirë po pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem i ka thonë lypë. Një të nxoj ka apliku pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem me të gjithë njerëzit. Një shembol shumë interesant e kemi te
bashkëshortja e tij Khadijja radiallahu anha, zonja e nderuar, nona e besimtarëve, gruaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cila për një vend me sjelljen e vet, me bashkëjetesën e vet, me qëndrimin, solidaritetin, ndihmesën që ja boni, me përkrahjen e parazerë që ja boni pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për një vend ka hyrë histori. Madje nuk ka hyrë histori cilën ne e rrëfejmë me shumë madhështi edhe me shumë nderë edhe privilegj, ka hyrë historinë të cilën e ka rrëfy për te bashkëshorti i saj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe mas vdekjes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë shpesh e ka përmend Khadijën. Shpesh e ka përmend. Shpesh ja ka bë muhabetin. Edhe gjithmonë ka fol me admirim për te. U kon Khadijja kështu, Allahu e mëshiroft. U kon Khadijja kështu, Allahu e shpërbleft. Saqë nganjëherë edhe gratë tjera tash me të cilat u martu mas Khadijës, sikur kanë filluar me xhelozu. Gjithsesi me atë xhelozinë pozitive se zemra e pastër besimtare nuk xhelozon negativisht, xhelozon veç pozitivisht. Mas shumë ti çka mundet me linë te zemra e besimtarit, dëshira dhe lakmia ti shakon edhe onë sikur çaj njëri. Dhe shpesh pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pra e ka përmend me fjalë admirimi dhe është lutë për Khadijën. Madje transmeton Aisha radhiyallahu ta'ala anha, thotë ka ardhur një plak një herë edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u çu edhe e ka prit mirë. Para mendoj pejgamberi alayhi salatu wasalam po çohet në kom për një plak. Edhe po i thot hajde bojrum, e po e nderon, e po tregon respekt skajshëm për te. E po sillet mirë me te. Edhe masi po del ajo plaka, Aisha thot me çka e meritoi kjo plak këtë respekt ka së veçantë i dërguar i Allahut. Thot kjo ka qenë një prej shoqeve të Khadijës. Khadijja radhiyallahu anha e ka pas shoqe. Thot un bamirsinë e Khadijës nuk e harroj edhe mundohna në çdo formë me e kthy me të mirë e në mes tjerash duke ja respektuar edhe shoqet, madje kur ka prej pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ndonjë hajvan dash ose të ngjashme, nuk i ka harru me ndonjë copë mishi, me ndonjë dhurat, edhe shoqet ose farefisin e Khadijës radhiyallahu ta'ala anha. Që kjo është shembulli jonë, i cilit do të me na frymëzu të ndërru vllaza, i cilit do të me na tregu se sa jemi borzli njerëzve me audit të mirat që na i kanë bërë. Një shembull hala më interesant është të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili në ditën e Bedrit, sikur se e dini, betejë e Bedrit është betejë e parë ma madhështore dhe ma e lavdishme në base e islamit, ku në atë betejë muslimantë edhe pse proporcionalisht shumë ma dopt, numerikisht shumë ma pak se armisht e tyne, po e korën një fitore shumë të madhe. Mes tjera është i zunë robë 70 mushrik. Në atë rast po deklaron pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një deklaratë interesante, po thotë, si kur të kishte qenë El Mutaim ibn Adi gjallë, edhe të më kishë folë për qita, tonë ja kësha falë, të gjithë ja kësha liru, e 70 robë lufte, që në një farë mënyre është një përparësi e madhe që njeriu me e dopsu edhe me e damtu armikun, thotë si kur të kishë qenë filoni gjallë, edhe me më thonë falmi, liroj për shkak të fjalësime, thotë këti kësha liru. A para mendonit në rrën lazën, këj Mutaim ibn Adi nuk u konë, nëjfar burri, kështë e ti që fare? A i ka vdek, se diri sa po thotë sikur t'i shkon gjallë, do më thonë, s'pas ka qenë gjallë në atë moment. Po ka vdek në kufër, nuk ka vdek si besimtar, ka vdek si mushrik. Po ku është e veçanta e këti njeri, ky njeri ka po mirë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do thonë mushrik u konë edhe ky si Ebu Xehli në besim, po në sjellje s'u konë si Ebu Xehli. Nga se Ebu Xehli e ka torturu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ndërsa ky e ka trajtuar me korrektësi. E tash atë korrektësi edhe sa vite mas vdekjes ti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ja ka harru edhe ka thonë sot ti shkon gjalla i burrën e sta njerëz i kësha falë. Menoj se është mirë prej qësaj me e marë edhe një mësim interesant. Pas ka qenë një mushrik për cilin pejgamberi alaihi wasallam pas ka tregu respekt. Gjithsesi, jo për bindjet e tia, e asë për besimin e ti, e asë për shirkun e ti. Po ka të regu respekt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për njerëzillëkun e ti, edhe për humanizmin e ti, edhe për mirësin që ja ka ofru pejgamberi alaihi salatu wasallam dheri sa ka qenë gjallë. E unë menoj se sot të një numëri muslimanve, të disa musliman, të disa entuziast, e vrejmë se një lloj dashurie që kanë ndaj islamit edhe ndaj fesë, si kur i ban me qenë armitsor me zdo kanë që nuk është musliman, e kjo nuk është e drejtë. Muslimani
nuk është armiqësor me kërkan. Muslimani është miqësor me çdo kan. Muslimani është dashamirës i çdo kujt. Madje edhe i mushrikëve. Madje edhe i jo muslimanëve. Madje muslimani është dashamirës edhe i armiqësve. Muslimani lufton kundër armikut vetëm atëherë kur e ka zorin, kur s'ka tjetër zgjidhje përveç se lufta. Kështu ka vepruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kur do të ka gjetë alternativë, e ka zgjedh alternativën në të cilën nuk ka pas gjakderdhje. Kështu u kon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe kur ligjërimet e tija, edhe kur retorika e tij nuk ka qenë luftë nxitse, nuk ka qenë nxitse për gjakderdhje. Gjithmonë ka qenë nxitse për përmirësim edhe për udhëzim të të gjithëve. U po them, muslimani edhe ndaj armikut është dashamirës e lemon ndaj atij me të cilin mundet me të dallu edhe besimin, nuk ka problem, por nuk e ke armik. Po sasërisht, nëse të dikush ka korrektësi, nëse dikush është sjell mirë me ty, atëherë nuk ka ma obligative, për shkak gjithë shtyne që i përmendëm, se sa ti mi a ditë për nerë edhe për të mirë, atë që të ka bo edhe që të ka ofru, ndërsa ai me bindjen e vetë edhe me besimin e vetë, ka me dalë para Allahut fuqiplot, ashtu që shki me dalë edhe ti. Unë nuk po du me thonë që ai që vdesë në kufër ka me shku në xhennet, pse ka bo mirë. Ai ka me dalë para Allahut edhe Allahu merret me to. Edhe ti ki me dalë para Allahut edhe s'ki me pas gajle që ka do të botë puna e filanit edhe e fistekut se ki me e pas gajle në tënde. E derisa do tjetë që shtu në ditën e gjykimit. Atëherë është mirë që edhe në dunja me e pas gajle në tënde edhe me këshyrë kujna i ki barë, së dikur se të ka bo mirë, këtheja me të mirë. Së mund është mi a këthy me të mirë, lutu për te, dia për nerë, silu mirë me te, trego respekt. Fundja mësja këthe me të keqe, gjatë që ndodhë nga njëherë të një pjesë e njerëzve. Nuk ta këthen me të mirë, Zotin arrujt, por ta këthen me të keqe. Andajt në rrumë vlazën e kemi obligim që të vetëdijsohemi edhe të udhëzohemi me udhëzimet e Allahut fuqiplot, madje edhe të marrim shembull nga shembulltyra e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili, sikur se e përmenda, askujt nuk i kam bëjtë borç, askush nuk mundet, as ka mujtë kur, me thonë se vëlla i kumbo mira, i ma ka këthy me të keqë, për kundra zi, shumë kush ka thonë i kumbo keqë, ma ka këthy me të mirë, se i këtil ka qenë a i bekum, paqe dhe bekimet e Allah të qofshin me te, nuk është rastësi që Allah ka thonë, o me arselnake illa rahmetin lil alemin, nuk të kemi dërgu tjetër sen përveç se mshirë për botët. Allahu na udhëzoft gjithëve, na dhurof sinqeritet në fjalë dhe në vepra. E them këtë që dëgjua dhe kërkoj falje për Allahut për vetë dhe për ju, andaj ju kërkoni falje se Allah është falës dhe mëshirues. Elhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Të ndërru vëllazën, respektimi i këtyre udhëzimeve nuk ka dyshim se neve si besimtar na e rregullon komplet jetën. Madje kujdesi jonë për relacionet që i kemi me njëni tjetërin, janë në të njëjtën kohë investim për përmjësimin e raporteve tona me Allahun fuqiplot. Mund këtë temë që po flasë, e kemi një hadith interesant, në cilin pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam thot, la jeshkurullahe, men la jeshkurun nas. A i cili nuk të regon mirë njohje, nuk është falëndërues ndaj njerëzve, a i nuk ka të regu mirë njohje dhe nuk është falëndërues asë ndaj Allah. Këti hadithi djetarët i kanë dhënë dy kuptime, të dyja kuptimet jenë të sakta. Kuptimi i parë, ma mërmendja, është ai që shumicës pejneve i shkon mendja. Thotë, Zoti e ka kushtëzu, nëse nuk je falëndërues ndaj njerëzve, asë falëndërimin ndaj meje nuk ta pranaj. Që kjo është njoni kuptim. Edhe mundet me konë shumë i sakt. Kuptimi tjetër, disa djetarë thonë nuk ka mundësi, është e pa implementushme, e pa realizushme njëri me thonë, valla unë e falenderova Allahun, a nuk ja din të mirën edhe nërën prindve të vetë për shembol, ose grus vetë, buri grus, gruja burit, ose vlaut vetë, ose familjarit vetë, ose kojshiz vetë, ose kolegut punës, ose nëzënsi mësusit, studenti profesorit, pse mos me thonë gjemati hoxës, ose gjdo kush i cili përfiton për i dijes së dikujt. Edhe në rastet e këtila, na s'kemi si i kompenzojmë shumicën e atyne mirësive. Prindve ma, hiq se hiq, qysh ka mundësi dikush me qëfar dhe loj ba mirësie me i dalë hakut prindit vetë? S'ka mundësi. Përveç duke e lu të në vazhdimësi Allahun, sa i ka gjallë, me thonë, o zot, jep ju shëndet, e udhëzoj, e forcoj, e lehtësoj a çdo punë, e mëshiroj,
E pasi që të vdesin me u lutë në vazhdimësi, mos me i harruan asni qast, që Allahu t'i shpërblej me gjennet edhe t'u afal gjunahet edhe t'i mëshiroj me mëshirën t'i t'pakufishme. E kjo pastaj vlen edhe për tjertë. Plot ka njerëz, shumë kujt nuk jemi në gjendje mja u kthy mirësit, mirë po do t'u akthejmë me lutje e me dua, e nëse këtë punë jalojmë Allahu t'u që plot, pa dyshim se Allahu ka me e bo mirë për neve. Në vend tonin, Allahu shumë mirë ka me e bo këtë punë, e një kosisht edhe na sa do këta jemi shpagu, andaj për çdo mirësi edhe pa mirësi që dikush na ka bërë, duhet të jemi mirënjohës edhe falënderues. Allahu na boft robër falënderues, nga se Allahu i don ata të cilët janë falënderues, edhe i shpërblen shumë, ose yajzillahu shakirin, Allahu do t'i shpërblej shumë ata të cilët janë mirënjohës edhe falënderues. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka fil 'alamin Hamidum Majid Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ansur man nasara ad-din wa akhdhal man khadhala al-muslimin Allahumma man aradana wal-Islam wal muslimin bi su'in farudd su'ahu wa kayda وعلى نحره وأشغله بنفسه واجعل تدبيره وتدميره يا رب العالمين اللهم ردنا والمسلمين جميعا إلى الإسلام ردا جميلا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكاها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة. محمد رسول الله.